Një tokë mes dhimbjes dhe shpresës. Kur ta lënë shtëpinë është shumë rëndë. Një kufi ku njerëzit lanë gjithçka pas për të shpëtuar jetën. Edhe ai vëlla. Rrëfimi i dëbimit të kosovarëve nga shtëpitë e tyre. Ikja e madhe përballë gjenocidit serb në Kosovë. Po na tërgojnë. Na pushkatu. Më duket ende se është diçka një ëndërr e keqe. Dora e shtrirë e humanizmit dhe përpjekjet për të shpëtuar jetë në ditët më të errëta. Kemi ofruar mbrojtje shëndetësore në kushte të jashtëzakonshme. Shumë kanë kontribuar ajo popullatë aty. Asnjë aktivist nuk e ka hangër bukën e shtabit. Një dokumentar që rikthen kujtesën, një dëshmi që nuk duhet harruar. Bllaca, kufiri i mbijetesës, të premten nga ora 20:20 në Radio Televizionin e Kosovës.